Si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, këtë javë parashjet në vendin tonë që të ketë ullje të temperaturave të cilat mund të arrinë deri në minus 8 gradë Celsius. Po, temperaturat kërësisht nga dita e mërkurë dhe të kjenë më të olëta, minimalet në viset e larta dhe të kjenë nga minus 7-8 gradë Celsius, kurse në viset të olëta minus 5-6 gradë Celsius, minimalet kurse maksimale dhe të latën nga 0-3 gradë Celsius. Do të kemë erë kryesisht nga pjesa veri perëndimore, e shpejtësia se cilës mund të arrijë nga 1 deri në 11 metra për sekond. Orët e para të ditës do të jenë kryesisht me ngrica dhe mjegull në shumë territore. Si pas metrologët Aliu, në pjesën e partë të kësa jave, të hënën dhe të martën, parashit të ketë reshje atmosferike. Po, me që vendin është në ndikimin e këtyre masave polare, tarit, këtë mosa kanë ndikuar se si të kemi ullit të temperaturave dhe të kriojnë kushte për reqe. Reshje. E vetëm se kanë filuar, sët, ato do të vazhdojnë edhe ditën e martë, në shumë teritore, por që reqet do t'jenë më intenzive të borës në viset të larta, kurse në viset të ullta do t'jenë kryesisht reqe shiu dhe reqe bore. Intensiteti t'yre nuk do i lartë, se kurse në vendet tjera, por që mosa të arjo do t'jenë të ftafta, përthuese gjithë javasë. Pasi në hore të hershme të mëngjesit, pritë të ketë mjegu dhe dhe ngrica, rekomendohet që shoferët të kenë kujdes të shtuar në komunikacion.